Një autovetur është përplasur me autoambulancën pasi ndër prej rrugën kësaj të fundit, ngjarja ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit, gjatë aks Lezhë Milot te vendi quajtur Kryqëzimi i Shënkollit. Autoambulanca po shkonte në drejtim të Lezhës pasi po transportonte një të sëmurë dhe ekipin e mjekëve, por fatmirësisht nuk pati të lënduar mes tyre. Si pasojë e përplasjes, mori lëndime vetëm drejtuesi të veturës, që u dërguar në spitalin Lezhës për ndihmë mjekësore, nga ku mësohet se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në vend ngjarje mbërriti më njëherë policia, e cila ka nisur hetimet për këtë aksident.